Njeriu për me furnizu vetën e vetë, për me qeni më shirëshëm për vetën e ti, duhet pa tjetër ajtë të ketë besimin Allahun subhanahu wa ta'ala. Kure ka njeriu besimin Allahun, i mbështetë Allahun subhanahu wa ta'ala, kjo është rruga e parë e cila e qonë njeriun që ajtë të furnizohet me këtë vërtit, me këtë cilësi. Rruga di që e bën njeriun të më shirëshëm të ketë bindje që risku ndorën Allahun subhanahu wa ta'ala. A kini pa sa njerëzi sa punojnë, tre smenë punojnë. Tre smenë, vallaj, dy, tre smenë, ndrime, a, që e shkep vetën e vetë, bëje pare ma shumë, kur ta shohë prap s'ka. E lodhë vetën e vetë, e mitë vetën e vetë, subhanallah. A ka haruar krejtë si riske o ndorën e Allah, subhanallah, ju ka shkruj kur ka konë barkun e nanës. E mitë vetën e vetë, nuk e më shironë vetën e vetë. Më nëzi se rrinë kam vesh punojë ta marrë dhe një dinar ma tjepër. Kur ta shohë s'ka. Dhe treta që nëzit njeriun ashtë që mos t'i banë haram ato të si t'i ka bo Allah subhanu wa ta'ala. Se nëherë njeriu për merujt parën e vetë e bën azab vetën e vetë. Nuk hanë, nuk pinë, nuk shpenzanë, nuk e më shironë vetën e vetë. E këto janë sende që t'i ka bo halal Allah subhanu wa ta'ala. E pse e pengon vetën tënde.